Shkaqe që shpinë në shtimin apo paksimin e imanit. Abdurrezak El Abad. Një ndër shkaqe që siguron imanin është shpeshtimi i përmendjes së Allahut dhe duat që janë bërthame adhurimit. Përmendja e Allahut mbjell trungun e imanit në thellësinë e vetë zemrës. Ajo zbukuron edhe rrit atë. Sa më shumë që robi e shpeshton përmendjen e Allahut, aq më shumë do t'i forcohet imani. Ashtu siç imani kërkon përmendjen sa më të shpesht, ai që e do Allahun e përmend atë me të madhe. Në të vërtetë dashuria ndaj Allahut është imani, apo më mirë të themi, është shpirti i tij. Ibn Kaimi përmend në librin e tij se përmendja ka qindra dobi. Ai përmend 73 dobi, e ndërto është fakti se si përmendja e Allahut dobon shejtanin. Kjo kënaq të gjithë mëshirshmin, që zhduk depresionin edhe shqetësimin dhe sjell kënaqësinë edhe lumturinë. Ai forcon zemrën dhe trupin, ndriçon fytyrën edhe zemrën, tërheq furnizimin dhe dobi të tjera të mëdha që ai përmend, Allahu qoftë i kënaqur me të, që fitohet për shkak të përmendjes së Allahut. Padyshim dobia më e madhe në përmendjen e Allahut është fakti se shton, forcon edhe stabilizon imanin. Prandaj, tekstet që janë lidhur me Kur'anin edhe Sunetin urdhërojnë që të nxisin edhe përmendjen e Allahut. Ato janë shenjë për rritjen e ti dhe tregon madhështinë dhe rëndësinë e ti. Allahu thot, përmendeni shumë Allahun në mënyrë që të shpëtoni. Xhuma 10. Përkujtuesit Allahut vazhdimisht edhe përkujtueset. Pra, për të gjithë këta, Allahu ka përgatitur falje mëkatesh dhe shpërblim të madh. Besimtarë të vërtetë janë vetëm ata, zemrat e të cilëve, kur përmendet Allahu, rrinqethen dhe kur lexohen ajetet e tij, ushtohet besimi dhe vetëm te Zoti i tyre mbështeten. Ata që besojnë edhe zemrat e të cilëve, kur përmendet Allahu qetësohen, vërtet zemrat qetësohen me përmendjen e Allahut. Rad 28. Siç përmendet në Sahihun e Muslimit, Ebu Hurajra, Allahu qoftë i kënaqur me të, thot: "I dërguari i Allahut ishte duke shkuar në Mekë dhe kalonte në përmalin e quajtur Xumdan. A i tha, kaloni, ky është Xumdani. Paraprin në shkallë të lartë, Muferidunët. Dikush pyeti, kush janë Muferidunët, o i dërguari Allahut? A ju përgjigj, meshkujt dhe femrat që përmendin shumë Allahun." Transmeton Muslimi. Ebu Dard, Allahu qoftë i kënaqur me të, transmeton hadithin: "A doni t'ju informoj për veprat më të mira, më të dashura për Zotin tuaj që do të ngjisin statusin tuaj para ti? Vepra që është për ju më e mirë se sa ari dhe parat, dhe më e mirë se sa të takoni armikun tuaj, e t'i godit një qafët e tyre, dhe t'i godasin qafët tuaja." Ata than, cili është ajo i dërguari Allahut? A ju përgjish, përmëndja Allahut. Abdullah ibn Busër, transmeton nga Ahmedi. Abdullah ibn Busër përmend se një njeri ka thënë të dërguarit, o i dërguari Allahut, ritualet e imanit janë të shumta për mua. Më thuaj diçka që mund të bëj edhe që është më e lehtë. Ai u përgjigj, leti e gjua jote gjithnjë e lagur, e pa thar nga përmendja e Allahut. Treguar nga Ibn Ebi Shejbi. Shënuar në dy përmbledhje të vërteta, është hadithi e Buhurejrës, Allahu qoftë i kënaqur me të, ku i dërguari Allahut ka thënë: "Allahu thot: Unë jam ashtu siç më përmendon robi mua, me mendimin e robit tim për mua. Unë jam me të kur më përkujton. Nëse më përkujton në vete, edhe unë do ta përkujtoj në atë mënyrë. Nëse më përkujton në shoqëri, unë do ta përmend atë para një shoqërie edhe më të mirë." Edhe teksat e tjerë të ngjashëm tregojnë për madhështinë dhe rëndësinë e përkujtimit edhe virtytin e angazhimit në përmendje. Por rrjedhoi nëse dikush largohet nga kjo dhe nuk e lak gjuhën e tij me përkujtimin e Allahut, gjuha e tij do të kapet pas tashëthemeve, përgojimeve, shpifjeve, përqeshjeve, gënjeshtrave, do të jetë thjesht një gjuhë e bastarduar. Prandaj nëse nuk përmendet Allahu dhe urdhrat e tij, ai do të flasë gjëra të tilla. Ibn Kaimi thotë: "Gjuha nuk mund të rrihej qet, ose përkujton, ose është gjuhë pa vlerë. Duhet të bëj njërin nga këto të dyja." Është në natyrën e shpirtit, nëse nuk prekupohet me të vërtetën, ai do të prekupohet me të pavërtetën. Është në natyrën e zemrës, nëse nuk e mbush me dashurinë ndaj Allahut, do të mbushet me dashurinë ndaj krijesës, edhe kjo është e vërtetë. Është në natyrën e gjuhës, nëse nuk prekupohet me përkujtim, do të prekupohet me gjërat pa vlera. Prandaj zgjidh për vete njërin nga këto dy motive dhe merr njërin nga këto dy qëndrime. Veprat e gjymtyrve.
Përpos veprave të zemrës, shkaqet për rritjen e imanit janë edhe namazi, agjërimi, haxhi, lëmosha, xhihadi dhe veprat e tjera të fesë. Po ashtu, ndër shkaqet kryesore në forcimin edhe shtimin e imanit, është edhe përpjekja me përkushtim në zbatimin e detyrave të fesë, që Allahu i bëri obliguese për robërit e tij dhe në zbatimin e detyrave që dërgojnë në afrimin tek ai, që Allahu ka rekomanduar robërve të tij që t'i kryejnë këto vepra në mënyrë më të përsosur dhe të plotë. Allahu thotë: Me të vërtet janë të shpëtuar besimtarët të cilët janë të përullur dhe të kujdesshëm gjatë faljes e namazit të tyre, të cilët shmangen nga fjalet e kota, të cilët regullisht japin zekatin, të cilët e ruajnë derin e tyre nga mardhënjet e jashtëligjshme, përveç se me gratë e tyre, me kuror ose me sklave që i kanë në zotrim, dhe për këtë nuk janë të qërtuar, ndërsa ata që kërkojnë për tek saj, dëfrim nga të ndaluarat, pikërisht ata janë shkeles të kufive, të cilët me kujdes i ruajnë ato sende ose fjalë që ju janë besuar amaneteve dhe detyrimeve të marra dhe të cilët i kushtojnë kujdes kohës namazit të tyre. Pikërisht ata do t'jenë trashëgimtar, që do trashëgojnë Firdeusin, ku do qëndrojnë përjetësisht. Muminun 1:11. Secila prej këtyre vetive të çmuara rrit dhe zhvillon imanin. Kto janë njëkohësisht edhe karakteristikat e imanit. Pra, prania e zemrës të namaz dhe rrahja për të qëndruar me mendje dhe zemër në atë që thotë dhe bën, si leximi, përkujtimi, lutja, qëndrimi, ulja, përkulja dhe rënja në sejdë, janë shkaqet për shtimin dhe rritjen e imanit. Allahu e quajti namazin iman kur thotë: Dijeni se Allahu nuk ua humb imanin tuaj. Namazin e tyre që bëni në drejtim të Jeruzalemit, para se të vi urdhri për të drejtuar drejt kiblës. Bekare 123. Dhe fali namazin. Vërtet namazi largon nga shturja dhe nga çdo vepër e shëmtuar, dhe vërtet përmendja e Allahut është më e madhja e adhurimeve. Ankebut 45. Namazi është pengues i çdo vepre të ligë dhe të pavlerë që mohon imanin. Madje namazi mishëron për kujtimin e Allahut, një që zhvillon edhe rrit imanin, pasi dhe ai thotë: Dhe vërtet, përmendja e Allahut është më e madhja e adhurimeve. Ngjashëm zekati gjithashtu shton edhe zhvillon imanin, që të dy llojet e zekatit, si ai i obliguar dhe ai i preferuar, siç thotë edhe i dërguari Allahut, sadakaja është dëshmi, domethënë dëshmi për zotruesit e imanit. Prandaj është dëshmi e imanit dhe mundson mjaft furnizim edhe zhvillimin e tij. Pastaj duhet larguar nga laguj, që është kocsi në çdo fjalë apo vepër që të largon nga e mira. Në vend të saj besimtarët flasin edhe bëjnë mirë, i largojnë së ligës, si në fjalë ashtu edhe në vepër. Kjo pa dyshim është nga imani, dhe njëkohësisht të rritet edhe vet imani dhe ka dobi nga kjo. Ja pse çdo herë shokët e të dërguarit dhe ata që erdhën pas tyre, Allahu qoftë i kënaqur me ta, ndjen shkujdesja po imani i tyre ç'rregullohej, i thosh njëri tjetrit: Ulu me ne që të kesh iman për një çast. Ata do të përkujtonin Allahun edhe fenë e tyre si të mira të kësaj bote, që ndikonin për të përtërirë imanin tek ata. Prap themi se të përmbajturit nga veprat e ndaluara dhe të pahishme, sidomos nga gjëja më e turshme si kurvëria, është përfundimisht shenja më e madhe e imanit besimtarit, i frikës së tij se një ditë do të paraqitet para Allahut. Ju friksua paraqitjes para Zotit të vet dhe ndaloi veten prej epsheve. Nazia 40. Përveç kësaj, marrveshjet edhe besimi dhe respektimi i tyre janë shenjë imanit edhe gjenden në hadithin: Nuk ka iman, ai që nuk ka besnikëri. Transmetuar nga Hamedi. Nëse dëshiron të dish për imanin edhe fetarin e robit, atëherë shikoj gjendjen e tij. Ai plotson të gjitha detyrat edhe kontratat, si ato verbale ashtu edhe ato financiare, apo amanetet që i përkasin të drejtave? A kujdeset vallë për të drejtat, marrveshjet edhe betimet mes tij dhe Allahut dhe ato në mes tij dhe robërve të Allahut? Nëse përgjigje është pozitive, atëherë ai ka iman edhe është njëri i fes. Por nëse ndodhe kundërta, atëherë feja dhe imani i tij do të jetë i mangët në përpjestim të drejtë me shkallën e shkeljes së këtyre obligimeve. Allahu ka përfunduar këtë jetë me kujdesin ndaj namazit, sa i përket kufizimeve, të drejtave dhe kohërave. Është kështu për shkak se kujdesi për të është i ngjashëm me kujdesin e ujit që rrjedh në kopshtin e imanit. Prandaj ai uji ushqen dhe jep kokra në çdo kohë. Pema e imanit ka nevojë për ujitje të përhershme gjatë gjithë kohës.
Uritja është mirëmbajtja e akteve të besimit edhe adhurimit të ditës edhe natës. Ai gjithashtu ka nevojë për zhdukjen e çdo gjëje që mund të dëmtojë, sigurët edhe bimet e dëmshme. Kjo ka të bëjë me abstenim nga të ndaluarat, si në të folur ashtu edhe në të vepruar. Kurdo që të arrijën këto gjëra, kopshti do të lulëzojë, do të jap frytet e veta. Në ndritën e këtij sqarimi është bërë edhe më i qartë efekti i fuqishëm i veprave të mira në shtimin e imanit. Kryerja e shpeshtë e këtyre veprave janë shkak i madh i shtimit të tij. Shehu Islam thotë: "Përsosmëria e imanit është në zbatimin e urdhrave të Allahut dhe të dërguarit të tij dhe në shmangje nga ndalesat të Allahut dhe të dërguarit të tij." Sjellja thoj, nëse dikush nuk i zbaton urdhrat e caktuara dhe i zëvendëson ato me ndalesat e caktuara, kjo do të sjellë zvoglimin proporcional të imanit. Prandaj namazi është iman, haxhi është iman, sadakaja është iman, xhihadi është iman dhe të gjitha adhurimet që Allahu i ka vënë për robrit e tij janë iman. Nëse robi zbaton këto urdhra, imani i tij do të shtohet dhe zbatimi këtyre veprave do të jetë shkak i rritjes së imanit me kusht të sinqeritetit dhe ndjekjes së sunetit. Shej Muhammed ibn Salih el-Uthejmin, Allah e mëshiroft, ka thënë: "Shtimi i imanit ka shkaqe, e disa prej tyre janë zbatimi i urdhrave të fesë. Imani shtohet në përpjestim me përsosmërinë, llojin edhe sasinë e veprave. Prandaj sa më e përsosur të jetë vepra, aq më i madh do të jetë shtimi i imanit. Përsosmëria e veprës përcaktohet nga shkalla e sinqeritetit dhe ndjekjes së sunetit. Sa për llojin e veprës, ajo që është obligueshme është më e mirë se sa ajo që është rekomanduar, dhe disa forma të adhurimit janë më të shprehura dhe më të virtytshme se sa të tjerët. Më të virtytshme janë veprat që ndikojnë në shtimin e imanit. E sa për sasinë e veprave, imani shtohet si rezultat i saj, pasi vepra është prej imanit. Prandaj nuk është çudi që shtimi i imanit të shkaktohet nga shtimi i veprave të mira. Përpos kësaj, veprat e tjera të mira që shtojnë imanin e që nuk janë përmendur më herët, janë thirrja në fe, daveti dhe shoqërimi me njerëz të virtytshëm. Për shkak të rëndësisë dhe dobisë së madhe të këtyre dy çështjeve në shtimin e imanit, shqyrtimi i tyre është gjë imperative. Sa i përket thirrjes në fe në Allahut, duke këshilluar njëri tjetrin në të vërtetën dhe durimin, duke thirrur në bazën e fesë, në aplikimin e ligjeve të saj, si dhe të urdhërohet për të mirë dhe të ndalohet nga e keqja, dhe duke këshilluar muslimanët. Me këtë, robi përsos vetën dhe të tjerët, ashtu si që është betuar Allahu në kohë. Se e tërë raca njerëzore janë humbje përveç atyre që kategorizohen me katër veti, imani dhe veprat e mira, që formojnë së bashku përsosjen e vetes. Këshillimi i ndërsjellët me të vërtetën, që është dituria e dobishme, vepra e drejtë dhe feja e vërtetë. Këshillimi i ndërsjellët me durim të gjitha këtyre çështjeve. Me këto dy veti të fundit formon përsosjen e të tjerëve. Kjo është e vërtetë, për aq sa thirrja dhe këshillimi janë ndëforcuesit më të mëdhenj të imanit. Ai që është i përfshirë në davet, duhet punojë të ndihmojë këtë thirrje e të jap dëshmi dhe fakte për realizimin e tij tek të tjerët, duke kanalizuar çështjet mirë dhe duke ju qasur rrugës së drejtë. Të çështje janë nga rruga dhe kanalizimi i imanit. Shehu Islam thotë: "Arsyeja për praninë e imanit edhe për bërësve të tij, ndonjëherë shkaktohet prej vetë robit e ndonjëherë nga të tjerët. Për shembull, dikush është i destinuar të bashkëveprojë me dikë që e fton iman, urdhëron për mirë dhe ndalon nga e keqja." Shpjegon shenjat, dëshmitë dhe faktet e fesë, i tregon se çfarë të marr parasysh, çfarë i takon dhe çfarë të përfill. Përveç kësaj, ka edhe arsye të tjera. Mendje shpërblimi është çdo herë nga lloji i njëjtë, sikurse vepra. Prandaj, ashtu siç dikush nxiton edhe përpiqet që ti përsos, këshilloj shokët e vet me të vërtetën dhe të ketë durim në tërë këtë, Allahu do ta shpërblej atë në proporcion me veprat e tij. Allahu do të ndihmojë me dritë dhe shpirt dhe do të forcoj imanin dhe mbështetjen ndaj tij. Imani dhe mbështetja e fortë në Allahun sjell fitore mbi armiqt nga shejtanët, prej njerëzve dhe xhinëve, ashtu siç thot Allahu. Sepse në të vërtetë, ai shejtani nuk ka kurrë far pushteti mbi ata që besojnë dhe mbështeten te Zoti i tyre. Nahl 99. Madje ky njeri është i prekupuar për të ndihmuar të vërtetën dhe kushdo që dëshiron të ndërmarrë diçka, atëherë sigurisht do të triumfojë në dituri dhe iman në bazë të sinqeritetit dhe vërtetësisë së tij.
Ai që urdhëron në të mirë dhe ndalon nga e keqe, duhet të mbetet ndjekës i së vërtetës dhe sinceritetit gjatë urdhërimit e ndalimit, me qëllim imani të lulëzoj si të vetja e ti, ashtu, me qëllim që imani të lulëzoj si të vetja e ti, ashtu edhe të tjerët. Ai gjithashtu duhet vërë në levizje urtësi dhe butësi gjatë thirrjes, të jetë durimtar me ata që thërret dhe të ketë një uri për atë që thërret. Nëse këto veti janë të pranishme, thirrja do të jetë e frytshme dhe e dobishme, dhe me dëshirën në Allahut do të jetë shkak në forcimin e imanit të ti dhe të atyre që u bën thirrje. Sa i përket shoqërimit mes njerëzve të virtytshëm, lidhja, shoqërimi me ta dhe tentimin për të arritur dobi prej tyre është shkak i madh i shtimit të imanit. Arsyeja se në këto kuvende bëhet përmendja e Allahut, frikës nga ai dhe nga dënimi i tij, inkurajimi, kërcënimi dhe çështjet e tjera që janë nga shkaqet të mëdha ndër çështimit të imanit. Ashtu siç thot Allahu i madhëruar, vazhdo me këshill, sepse këshilla besimtarve u bën dobi. Dharjat 55. E ti këshillo aty ku këshilla ka dobi. Do të këshillohet ai që ka frikë. E do t'i shmanget asaj ai që është shumë i keq. Ala 19. Kjo tregon qartë se ata që kanë besim në zemër kanë dobi të madhe nga përmendja dhe kuvendet që përkujtojnë Allahun. Kjo nxit aktivitetet dhe ambicjet e ta dhe siguron përfitim dhe ngritje. Kjo është në kontrast të madh me tubimet e kota dhe të marra që janë shkak për paksimin edhe venitjen e imanit. Për këtë shkak, për ardhësit tanë të drejtë ishin të interesuar të tuboheshin për përmendjen dhe irritoheshin nga grumbullimet e kota dhe të marra. Ka shumë thënie të atyre që e theksojnë këtë, sikurse vlerësimet e Umeri ibn Habib el-Hatemiut dhe Muadh ibn Xhebelit, Allahu qoftë i kënaqur me ta. Ka edhe një shkak tjetër, me të cilin do doja të përfundoja shtjellimin në lidhje me këtë shkaqe. Bëhet fjalë për një shkak që nuk duhet anashkaluar. Muslimani duhet të ushtrojë dhe të përshtasë veten në luftë kundër çdo gjëje që shkatron paksim, dobësim apo zhdukje të imanit. Prandaj për sa i përket imanit, sikundër duhet zbatuar në të gjitha shkaqet që e forcojnë edhe e zhvillojnë imanin. Në të njëjtën mënyrë njeriu duhet të parandalojë çështjet edhe pengesat që e frenojnë zhvillimin e imanit. Sëmbrapsja bëhet nga braktisja e mëkateve, pendimi për to, ruajtja e gjymtyrve nga veprat e ndaluara dhe qëndresa në sprova ndaj hutimeve, shqetësimeve e keqkuptimeve që dobësojnë imanin, duke i shkuar nga pas dëshirës për të bërë mirë. Orvatja për të arritur këtë duhet realizohet me braktisje të dëshirave që mohojnë dëshirat për imanin, siç është dëshira e shpirtit për të ligën dhe me kundërshtimin e shpirtit që vazhdimisht urdhëron të keqen. Kur robi ruan veten nga rënje në sprova të dyshimeve dhe epsheve, nga keqkuptimet edhe dëshirat, imani i tij do të plotësohet dhe besimi i tij do të forcohet. Nga Allahu rrjedh tër suksesi.